Mirja ku jemi rikthyer këtu në tavolinën tonë për të folur pikërisht për atë temë e cila kam përshtypjen se na pëlqen ta diskutojmë, sidomos kur kemi fakte, për shembull që diku rreth jonë shoqëror nuk ishte më shumë se 30-50 miq. Tani me rrjetet sociale ne mund të kemi 1000 apo qindra mijë. Sa kurioz, miq, jo ndjekës, se ndjekës e di që ke. Miq që i kanë pranuar, po themi që miq, e. Diku ke rreth 2000 pa. 2000, 1000 ca kam. Miq, që kemi. Megjithatë, kjo qasje, po themi, është më lehtë në komunikim, patjetër që ka shpeshtuar edhe marrëdhëniet ndërpersonale apo emocionale, sepse sigurisht tani është vetëm një mesazh mbetutje ti e ke aksesin tek tjetri. Madje duke mundësuar dhe plot platforma apo aplikacione, të cilat janë pikërisht për njohje të reja, sepse ne kemi kuptuar që një nga problemet më të mëdha të shoqërisë moderne sot është pamundësia për të krijuar marrëdhënie personale të qëndrueshme. Duhet të hym dhe ta kuptojmë, por përderisa nuk e ka zgjidhur bota, as ne nuk kemi për ta zgjidhur këtë punë. Gjithsesi, ky është problemi jon dhe sigurisht kjo nuk ka ndodhur me të gjitha kulturat dhe vendet, madje pas pandemisë duket sikur po rikthehet një trend, ajo që dikur e kishim të shenjtë, njohja e ngadalt, marrja shtruar, pse jo dhe duke shfrytzuar përmirë teknologjinë për të njohur një herë virtualisht dhe pastaj fizikisht të takojmë njëri tjetrin. Hulumtimet e fundit kanë treguar se gati gjysma e grave, 49% në aplikacionet e takimeve janë zhgënjur nga mungesa e kimisë gjatë një takimi të drejtë për drejtë. Pastaj, duke kërkuar që koha të rritet dhe hapat e njohjes të jenë pak më të ngadalta. Janë të shpejta, dhe tani këto gra kanë thonë, ok, nuk e duam për të shpejt, ndoshta duam që më ngadalta. Ata meshkuj që janë aplikacione, nuk është se kanë hallin të... Asa to femra. Jo, ato nuk e ditin. Jo, edhe meshkuj dhe femra. Këtë jemi sigur të këtu. 90% e meshkujve që janë në këto aplikacione Tinder dhe me gjërë, hynë për një gjë. Për një gjë. Për një gjë. Dhe jo për angazhim, që është shumë e rëndësishme kjo pjesa. Ndaj, në këtë pjesë do të flasim pikërisht për këto njohjet e ngadalta dhe kemi gjithashtu të ftuar që është bashkuar partnerit panelit ton, Xhensila Sulejmani, influencer mjaft aktive në rrjetet sociale. Përshëndetje dhe sigurisht bashkëpunëtore këtu në RTS në departamentin e promocionit, promotion. Kjo ne bëm reklamë. Përshëndetje, faleminderit. Gjithashtu. Si shkon me këto online? Ke shumë ndjenjë që shkruaj? Me këto online ngërgjam mirë, me thënë drejtën, është përhapur shumë. Po thot ty a ke shumë ndjenjë që të shkruaj? Po e dëgjoja, dëgjoja. Po e dëgjova. Ngërgjam mirë, po thoja, edhe po ka shumë që shkruajnë. Ashtu ë, po të josh në njëri në njëherë, çfarë duhet të jetë fjala që duhet të shkruaj ai që vërtet mund t'i kthesh përgjigje? Po nuk e di pse ndonjëherë ndjem dhe unë kështu shumë e vjetër se këto online nuk është se më japi edhe një herë. Ndjem shumë e vjetër ndonjëherë, po. Edhe më duket ndonjëherë sikur edhe brezi teknologjisë shumë nuk janë, sepse nuk do më të pëlqente shumë që një mashkull që nuk më ka parë ndonjëherë të shkruajnë. Dhe ka shumë raste që të kanë disa të shkruajtura të neveritshme. Ato pastaj janë në bimë. Që këmë, po, të shkurtimet. Kështu që ndoshta do më intrigon të një qënë që bënte një kompliment të veçantë, po, akoma nuk e kam gjetur se të tili është ai. Clyde, e ke zgjedhur këtë temë? Ne kemi bërë një insert, në cili fletë për këtë konceptin, për këtë modën që ndodhi me takimet e shpejta, arsyeja pse ka filluar njohjet e ngadalta të rikthehen në modë, se sa do kthehen nuk e di, dhe më pas kthehemi në studio për ta folur pak më shumë slow dating dhe fast dating që njihet në gjuhën amerikane. Po, që njihet si koncept përgjithësisht. Kene një pyetje për ne të kledi? Jo, të pyetje, përqeu gjelloja njëra. Po, po, më përqeu. Ku do t'ju pyes tani? Ajo thanë takim në 17. Dua të di ju këtu. Pa, jo, për vete ashtu ka po. Fillim me ty. Je pro apo kundër kësaj njohjes nga dalt? Të vërtetën, më thuj. Po, po, pa tjetër, do them të vërtetën. Kemi ardhur për të folur të vërtetat. Unë jam pak më shumë ndoshta edhe kjo temë duhet vendosur pak si të thuash në kontekstin se çfarë kërkon nga personi që ke përballë. Kështu që ndoshta fast dating, unë jam shumë më shumë. E do për burr apo e do për qep, shtrohet pyetja. Tamam, tamam. Se kështu mund të çfarë kërkon? Çfarë kërkon? Edhe kështu po. E do për afat gjatë apo do thjesht të kalosh projekt afat shkurt apo afat gjatë? Pra ti nuk je kundër njohjes së shpejtë. Jo, nuk jam absolutisht as pak. Qofse diçka ndodh, është e vrrullshme, ka zjarr, pse mos ndodhi? Pse mos ndodhi? Koha do ta tregoj nëse do të rezistoj vërtet. Atë sigurinë që ishte një nga të mirat e ngadaltës, këto gjërat nuk është se ke shumë problem. Ato profilet e rreme për shkakun që vjen diku shkruan thotë un jam jashtëzakonisht. Po mendoj që gjërat e mira bëhen shpejt e shpejt, edhe ndoshta prandaj jam tezës. Kemi një qëndrim. Okej. Okay. Aleksandra? Mendoj që varet në stadin e jetës në cilën është personi, ajo që thamë që çfarë kërkon në atë moment.
Tina adoleshens, ti 18 dhe ti sot. Se do të vetë ndot. Jo, e mban mend veten. Unë kam ndryshuar shumë nga 18 deri tani për shumë këtë gjë. Domethënë, kështu që do preferoja njohjen e ngadalt. Pse? Për shkak se ti jep mundësinë që ta njohësh në tërësinë e vet individin dhe pa kaluar në një hap më tej ti të kuptosh nëse është personi përballë personi që mund të keni lidhje romantike, domosht është i përshtatshëm. Ndërsa tek njohjet e shpejta ti nuk e ke këtë lloj mundësie. Domethënë e merr për të mirëqen që është ndonjëherë ai ideali, pa i parë tmetat apo nëse ka përshtatshmëri me ty si natyrë. Këto kujtohesh ti shohësh më mbrapa. Kështu që lidhja të jetë më pozitive, mendoj që duhet të jetë kjo njohja nga dalë. Dhe që të shmangë, t'jesh me sigurt. Por, po. Kërkon siguri më shumë. Por ama nuk jam as kundër nëse gjërat rrjedhin. Nëse të dy partnerët e ndjejnë të afrohen më shpejt, nuk janë kundra kësaj. Pra nëse ka çik vrull, çik zjarr, po them aty le të vazhdojmë. Vrull ka dhe po fillon ngadalë. Njerëzit që takojmë ndeshim në jetë. Si ç'ke muhabet gjet vrull, po do pres, do pres, do mbi radhë edhe mua, po që ndeshim në jetë nuk janë të gjitha njohjet njësoj. Ka disa që të ta nxisin nga dëshirë të jesh më shpejt në afrimin me të, ka disa që të bëjnë të jesh më ngadalë. Pran nuk programohesh dot. Besoj që njerëzit nuk programohen dot. Por ka anë të mira në ditën e sot me kjo. Njohja ngadalë ka disa të mira. Ritmi i punës që kanë njerëzit nuk të lë shumë hapësirë që ti të frekuentosh njerëz. Dhe në një farë mënyrë tani rrjetet sociale shërbejnë si mjet e komunikimit për të njohur njerëz. Po, patjetër. Ama kur ti fokusohesh te një person që komunikon, un jam plotësisht dakord sepse në atë ti je më shumë prezent. Shikon ato aspektet e tua dhe të personi se si e ti në lidhje me në, se si e sillesh ti në një marrëdhënie. Mos e vdis vrullin të lumë. Jo, po flas kur komunikoj, jemi prezent, por çfarë ndodh kur ne komunikojmë me disa njerëz paralelisht? Shpërqendrohemi, nuk jemi prezent. Ah, pra kur unë kur flas me ty, kam qejf ty, po ndërkohë flas dhe me Xhensin, flas dhe me Fedorën, kjo është kjo na ka çoroditur. Jemi realist, tani kjo ndodh në shumicën e rasteve. Pra vetëm para që të themi ta marrim pak ngadalë. Pra ta vësh Jo, po pra e ngadalë që kuptojmë nëse apo është filtër në formë mënyrë që ti kupton. Njohja e ngadalë kur ti merr vendimin për ta njohur gradualisht personin, ti je më prezent sepse paralelisht shikon atë po shikon dhe veten. Si je ti në marrëdhënie? A e di që shpeshherë ne nuk e dimë se si jemi ne në raport me marrëdhënien? Po, me marrëdhënien. Tani tani ti të shkojmë pak te çeloja se e bëm shumë të, domethënë çeloja, mirë pra mirë. Tek unë pra tek unë, po çeloja pra pyetja kjo është, ideja është që nëse ti takon dikë do kryesh marrëdhënie që në takimin e parë. Pra ajo kishte me libër, ajo kishte një libër, një listë dhe thoshte takimin e parë unë bëj këtë, takimin e dytë. Tani kjo është një pyetje për 1 milion dollar, sepse ti mund të kesh një lidhje të menjëhershme, të kesh një kimisë dhe ajo të zgjasë shumë vite jetës tënde, mam ka ndodhur për shkak që e kam takuar një njerëz, nuk kam pasur fare filtra krejt ndryshe nga që mund të kisha menduar vetën dhe më ka zgjatur 9 vjet jetës time. Dhe sigurisht atëherë kur e kam menduar gjatë, kur kam futur arsye në punë, kur gjërat më kanë po themi kjo mosha që thotë Aleksandra dhe fillon dhe i mendon dhe i vën në program atë gjërat aty pastaj fillon vëre logjika para ndjenjes. Fillon vëre dhe ato po themi të metat që ka fillon edhe kalkulon këtë pjesë. Pra takimi shpejt ka këtë të mirën që i shmang këto cigërimat e vogla. Këto, që ti shmang gjykimin ndaj tjetrit, sepse kur arrin një moshë të caktuar ti fillon të ke edhe një mendim se çfarë të pëlqen, çfarë nuk të pëlqen. Dhe prandaj themi sa më shumë që rritesh, sa më shumë rritesh, aq më të vështirë ke, sepse ti fillon edhe i bën filtrin atij njeriu. Kështu që un mendoj që ngandonjëherë fast dating, pra kur vërtet dy njerëz kanë crash, është një gjë e mirë. Por, varet nga pritshmëritë që ndërtojmë ne në atë raport. Pra ne hymë në një fast dating, apo na pëlqen një gjë dhe shijojmë, nuk duhet të ndërtojmë një prallë në mendjen tonë që ky njeriu është princi i kaltër dhe unë, sepse jeta nuk e diet, mbas një muaj bën vaki nuk të pëlqen ty, mbas dy, apo mbas se jeta është e gjatë. Pra unë jam te ky. Ti ke më shumë besim instinktit dhe vrullit. Këtë po thu. Jo, unë i kam më shumë besim sipas situatës. Shumë përgjithshme, kimisë. Unë kam e gjeta shumë veten tek mendimi i Fjodorës, mendoj. Jo, ti the ishe për fast. Jo, jam për fast, por është kjo që a the që në fast mos ndërtojmë pritshmërinë edhe pse ndodh fast. Atë hysh, ta lëshosh veten, ta shijosh. Unë mendoj që nuk ka receta për këtë gjë, në fakt. Nuk është se jam as pro dhe as kundër kësaj gjëje. Sigurisht jetojmë në dy epoka të ndryshme, përkasim brezeve të ndryshëm dhe në ato momente që kemi jetuar dhe kemi dashuruar dhe vazhdojmë dashuruar akoma,
nuk është se kam jetuar në ato korat rrjeteve sociale, kur më vinte një mesazh i tillë, edhe nuk e di as. Na vinin letra. Po, na vinin letra për shkollime, drejtori gjëra. Ti me bashortin tënd, këtë pjesën e fazën e parë, njohjen e parë, e keni pas të vrullshme apo keni marr hapat hapas hapi? E kam shijuar të vrullshme, por pastaj ngadal sepse më pëlqen gjërat që ti maturoja dhe tisha në një fazë jete që të kuptoja që raporti im me të ishte ndryshe me raportet e tjera që kisha ndërtuar. Është ajo pjesa që tha dhe Aleksandra që m'pëlqeu shumë, fakti që ti nuk e njeh veten në një raport dhe nuk mund të parashikosh se si mund të shkojë. Kështu që unë la shkoll vetes për të kuptuar veten time në raport me të dhe ai gjithashtu në raport me mua. List. Ke pasur në mendjen tënde? List nuk mund të kisha dhe nuk kisha pritshmëri, domethënë deri në momentin që unë mendova që kishte një kimie e mirë dhe që na vlente të dyve. Që Dora List ke pas në jetën tënde një list? Lista bëhet kur janë gjërat çik më të vendosura. Se cili ka mendim ne? Po. Po e pra, më lato atë ke pasur një list? Unë vet. Po. Por unë mund të që takimin e parë atë dëshirë kisha po. Listën. Vetëm kishte një ide, sa më shpejt. Sa më shpejt. Në mendjen time. Të shi që të gënjë, të një të mjohë. Jo, list nuk kam parë. Dhe se kam bërë akoma, kjo është me keqja. Ti? Kja i di. Por i ka thë njërë vetës që kur shkën të kim parë nuk do e puth. Kaq. Unë kam përshtypjen këtë që s'ka femër sot që nuk e ka thënë këtë një herë dhe ka përfunduar ka bërë të kundërt. Do një herë kur ti programosh, ja kam thënë vetes se kam bërë të kundërt. Kështu që Jenniferi e kishte. Po mendoj që pa Jenniferi aty prandaj të thash nuk e tha bukur Santana nuk ka receta, sepse varet nga gjendja emocionale në cilën ndodhemi. Ndonjëherë kur jemi pak më vulnerabël ne kërkojmë më shpejt afeksionin nga të tjerë dhe përpiqemi të afrohemi. Kur kemi më shumë vetbesim, vetvlerësim për veten tonë, jemi më happy, jemi më entuziast, ne përpiqemi ta mundojmë tjetrin. Sepse nuk jemi shumë nidi, pra varet nga gjendja emocionale. Disa herë ndeshim me persona të cilët na trigger një emocion shumë të fortë për të cilën ne duam që të afrohemi sa më shpejt, ndërkohë që ka disa persona të tjerë të cilët janë më të ngadalt në intensitetin e emocioneve që na japin dhe ne kemi ato dilema të themi prit një herë, është kam ndjej, dhe kjo e bën që të jetë ngadalt, nuk e di nëse e kupton. Në një personi të pëlqen si njeri, por ti s'i jep atë kimi fizike. Por ty të ndikon shumë edhe situata ku jetë. Kjo shoqëria jote ka një prirje të jetë me këto idenë e takimeve të shpejta. Ti do ke shprirje të kesh takime të shpejta. Jo. Unë mendoj që është mërësisht individuale. Do mund të jetë me gjithatë, a i me vërë në një shoqëri konsumative dhe në pjesën e marrëdhënieve personale. Sepse kemi këtë prirje, kemi një mërzi më të shpejt. Duam konsumime më shumë. Një gjëje ta shijojmë, ta kuptojmë dhe vërtet që kur ta kemi pastaj t'ja ketë vlejt edhe lodhja për tëtë, mund tjetë dhe me bukur dhe tani konsumojmë, mbarojmë shpejt dhe na mbaron interesi. Kjo ishte një sartë pak e që dhe ishte si puna e saj aplikacioneve Swipe Next edhe pos më pëlqeu. Është problem kjo gjensia janë të pjesën e aplikacioneve një herë unë e mendoj që është gjëja më e keqe që mund të ke ndodhur sepse një person nuk mund ta njohësh në Tinder, edhe sikur ta duash atë për shkurt. Mirë po. Jo, ata që shkojnë në Tinder shkojnë për një qëllim. Për një qëllim të caktuar. Po, dhe ne po flasim që një person në fast dating, që unë jam pro kësaj gjës, sepse mendoj që jeton atë gjën me pasion. Dhe ndonjëherë mendoj që edhe ato të metat që ja zbulon pak më vonë, fillon edhe ja dashuron se thua që fun kështu e gjeta këtë njeri, kështu e dashurova. Ti vetë ke pas listë në mendjen tënde përgjithsisht? Shiko, unë përgjithsi kam një listë të personave që dua të takoj në jetë. Dhe këtë kam jo vetëm emra konkret. Jo me dëshira. Jo, të tipareve. Okej. Personi në krah. Ket këto kritere. Po, edhe në shoqëri, por edhe te pjesa e partnerit. Dhe këtë listën besoj që si 26, si 36, si 50 unë gjithmonë do e kem. Aman, më thuaj në një gjë nga kjo lista, sepse vërtet kam qejf të di. Do të pyes besoj se ajo lista do ndryshojë. Sa do ndryshojë? Okay. Unë duaj që të kem përball edhe në shoqëri dhe partner, një person i cili vlerëson mua si njeri. Nuk më vë gjithkohës në patë meta sepse un kam rre shumë që po apo çfarë është kjo që shikoj te lidhje të shoqëve. Përpiqen të ulin. Po, përpiqen të shikojnë një person me personalitet. Kur nuk ndihen konfident, kur nuk ndihen me vetbesim. Po, dhe përpiqen të ulin vetbesimin. Një njeri i tillë për mua është X. Unë jam pak kështu si natyrë lozonjare dhe dua shumë për këtë dhelje, kështu që një person i cili edhe kam sinqerisht e kam edhe në shoqëri këtë gjë dhe në familje, edhe tek partneri dhe në qoftë se nuk e ka këtë gjë, domethënë është për këtë dhelje. Për këtë dhelje, për këtë dhelje, ja që nuk ka dalë. Nuk ka femër që nuk e do për këtë dhelje. Më bën përqeshur, do ta kisha dashur, gjithmonë ta kisha afër jetën time. Kjo është kriter shumë i bukur. Gjithashtu. Ose një person i cili jep në shtëpi me pijamë dhe do thotë çau, se do dalje. Ju bëj një pyetje tani ju të dyjave. Nëse ju nuk jeni kundër fast dating, nuk keni frikë që këto takimet e shpejta, po themi, mund t'ju japin lëndime të shpejta?
Apo mësua me atë punë. Shiko, unë mendoj që lëndimet janë pjesë e jetës, do lëndohesh, do e kalosh, do ri dashurosh. Me takim nga dalë. Si gjoglë, si gjoglë, si që jemi lënduar, edhe kemi lënduar, hiç mos u shqetëso fare në atë pjesë. Nuk është lënë ai shumë pasoja sa që të tremben. Po kjo kërkon. Mirë, tani kemi pas. Siç ne kanë thyer ju, a kemi thyer zemrën. Toko, këto muajin e fundit, javën e fundit kemi pas një histori në një reality show që Dora përmendi edhe pak më parë, e cila një vajzë kërkonte kohë. Dhe u gjykua, para gjykua, ça nuk u tha atje etj. Njerëzit që kërkojnë një njohje të ngadalt, a duhen para gjykuar? Jo vetëm nga partnerët, por flas edhe nga shoqëria. E para nuk bëj dot krahasime se në një realitet jashtë asaj. Po pra, në një realitet jashtë asaj. Në një realitet i thonë brenda. Jo, marr për shembull sepse kjo gjë do shoqëria po e gjykon. Do, sepse është gjykuar ajo. Patjetër që duhet marrë secili kohën e vet, është ajo shpreha më lart të marr hapësirën tënde. Nuk duhet gjykohet, nuk duhet gjykohet. Në çështje në raportin e jemi të gjithë të ndryshëm. Në qoftë se ajo dikush ka nevojë për kohë, shumë njerëzit që janë emocional dhe të ndjeshëm, gjithmonë kërkojnë atë sigurinë, të sigurohen. Sepse arsyeja është thjesht fare. Nëse ata dashurohen, dashurojnë fuqishëm. Nëse lëndohen, kjo dëshira për njohje të ngadalt, a është për të gjykuar? Jo, absolutisht, se shumë lidhet me individin, me eksperiencat e veta, me ndjeshmërinë që ka. Një person që është i ndjeshëm e di që po u lëndua, lëndohet fort. Dhe po u dashurua, dashurohet fort. Pra zhgënjimi është më i madh. Dhe ja kursen vetes këtu duke hedhur hapa të ngadalt, po të sigurt. Një person tjetër i cili ka sigurinë vetvete që pa ti thukë që kjo vë nga pasojat e të shkuarës? Të gjitha bashkë, ndjeshmëria që ke, ne jemi personalitete të ndryshme, karaktere të ndryshme. Pse mendon që njerëzit e kanë ndjeshmërinë të njëjtë të gjithë? Të sigurisht që jo. Disa që janë më emocional lëndohen më shpejt. Pra, merr kohën që do hapa të sigurt për të mos u lënduar. Ke persona cilët e kanë provuar gjatë jetës që çfarë do që të ndodhi, nuk është se përfshihen emocionalisht shumë. Ka një fazë rikuperimi të shpejtë. Jo, nuk përfshihen shumë emocionalisht, janë të zgjuar për të ndëjtur në atë sipërfaqe dhe një pjesë e mirë e njerëzve që ne njohim e bëjnë këtë apo jo. Dinë të mbrohen. Dhe nuk e kanë problem të afrohen shpejt se dinë që siç afrohen shpejt, mund t'i kthejnë kurizin shumë shpejt. Pra e kanë këtë siguritet vetja. E menaxhojnë. Do të paganë si ato spiritet. Unë pa marr sigurinë e durr nuk bë. Dua kohë që të të njoh. Si do të vinte? Nuk do më vinte keq. Do të thënë nuk mund të isha keq. Jo, duhet shikoj. Unë jam personi që më pëlqen vrulli. Në qoftë se do kisha një tërheqje qoftë edhe fizike nga ai personi edhe do doja të arrij aty ku dua unë të arrij me atë personin, sigurisht që do jepja hapësirën për të më njohur. A do e gjykoje këtë gjë? Sigurisht që nuk do e gjykoj. Do të thosh ka asnjë problem, okay, nuk do të dyshoje që ky ka qenë një tjetër apo jo. Jo. Pastaj në qoftë se mua gjatë rrugës do mikte pëlqimi, është tjetër gjë ajo. Çe Dora? Mirë, urdhro. Këtë gjë nëse dikush që ti e njeh. Pa. Dhe ti sheh që gjithçka ka kimika të gjitha, thotë shiko se unë duhet i marr pak me radhë gjërat. Nuk ndodh. Po teorikisht po. Jo, jo. Sa do thosh edhe unë, po. Ktu ka një gjë pastaj. Po pra se janë kuptuar tani. Ka edhe ka edhe ato po po ti apo. Ka edhe po pati kimi dhe po i pak të gjitha po jap sa kose. Po nuk do dyshosh që dorë ky ka një tjetër. Nuk do thosh. Në vendin tënd? Po ti ngri mekanizmat e tu për të mbrojtur dhe merr kohën që do pikërisht kur e ndjen që kjo kimi mund të ky personi mund të Klajdi, unë i them, dëgjoj, disi i them unë Klajdi. E kanë kimin, e shofin, pëlqejnë dhe fund fare do një prit. Klajdi, e do ndjek listën time. Po për... Dhe ndjekin. Po varet çfarë listë ndjek. Listën me karakteristikat apo listën me agrat? Jo, me që takimin e parë do shkoj deri këtu, takimin e dytë deri këtu, takimin e katërt pas të siguroj që siguroj që nuk kanë atë përfshirje maksimale pra tani Klajdi, lutem, absolutisht Klajdi. Klajdi Sako, define tha i tha tek klipi me Jennifer Sako, 1 2 3 4 apo 17, se po tha 17 ai. Mund i them prit trenin se u pika. Se shtrivje. E shikon që do të gjykon. Nuk është gjykim. Po 17, nuk është gjykim. 17. Takoj ditë për ditë për 2 javë, ja marrë tre javë. Po s'kam kohë se vjen autobusi tjetër i rallës. A di si se ishin shoqet në një kafe. Edhe e kalon një çun i bukur, edhe kjo njëra për këtë spjesja dy herë. Ke pra sigurisht aparenca e tillë që ndjen atraksion. Ky tjetri ta shohim. Kështu është dhe puna e kësaj afrimit të shpejtë dhe afrimit të ngadalt. Pra varet kush të ndez dhe kush të ndez. Su ndez llampa. Kështu që su ndez. Varet nga treni domethënë. Po. Ka pra. Ka një tjetër interesante? Duhet di, tregon mungesë ndjenje apo kërkesë sigurie? Kur një person kërkon të thon këtë kohën. Mungesë ndjenje apo? Tregon mungesë ndjenje apo mungesë sigurie?
për mua të dyja. Të dyja. S'për më shumë, do me thënë pjesën e sigurisë. Se ti përmendesh parë sigurinë, pra kjo takimi... Nuk e kanë të siguria vetëm me partnerin, e kanë të siguria me vetë. Ajo që doja të bëja unë një pjesë... Siguria, jo vetëm me partneri, është dhe vetja jote. Do të sigurohesh nëse ti e ndjen vërtet personin, nëse ti po shef gjëra me logjik, apo është diçka që ndjen vërtet. Për këtë, nëse personi tjetër ndjen mjaftueshëm, pra kërkojmë ca natyra, kërkojmë shumë siguri. Sandra, do të bëj një pyetje në fakt si psikologe. Dhe sigurisht në këto kohë do jesh përballur me njerëz të cilët kanë kërkuar ndihmën tënde për shkak të thyerjes së zemrës, zhgënjimeve që kanë patur, fakti që nuk te kalojnë dot një marrëdhënie apo një ndarje apo një moment të vështirë, e cila më pas i bllokon edhe në krijimin e marrëdhënieve të reja. A ekzistojnë dhe ku qëndron problemi në këtë rast për të tejkaluar dhe për të hapur veten drejt marrëdhënieve të reja, qofshin ato të shpejta apo të gjatë? Gjithashtu me gjatë. Së pari një lëndim është lëndim nga ndjenja, lëndim dashurie, ndonjëherë ka pasoja fatale në jetën e një individi. Unë mund të shkaktoj trauma, vërtet që cilat i duan kohë, vite të rikuperohet prej tyre. Dhe kjo i shkakton një frikë për të afruar në marrëdhëniet e tjera, mundësitë e tjera që i jepen, për shkak se mendojnë që do të ndodhë e njëta gjë, po kam pasur klientë dhe klientë, ma dje po më shumë femra, cilat mendojnë kanë frikë të bëjnë dating sërish, sepse mos ndodhë e njëta gjë që kanë ndodhur në historinë e më pashme. Kalën pasoja të thella, do më ngërkon një, nuk ende nuk janë shëruar. Dhe në një farë mënyre, një pjesë më të madhe, bëjnë kaj shumë attached për personit, e idealizojnë kaj shumë personin, saj që gjatë dashurimi të personit tjetër kanë humbur vete në proces. Kjo është ajo që farë ndodhë. Dhe nga trojnë do njëherë në disa rases, po flasin për ato që janë dashura, dashurimi obsesionin. Ke disa rases që janë bërë, është bërë obsesion personi. Në vetë vete se sa është... Shiko, e pa rritëshmja bëtë obsesion. Ku e kuptoj unë dalimin me dashurisë dhe obsesionit? Është një thjesht, bëj një pyetje të thjesht. Kërë ke obsesion, në momentin që të lindonë, ke një dëshirë të brëndshme, po obsesioni një gjuhë populore, fiksim. Momentin që ti shkëputet shprej ti, ke një dëshirë të cmershme për t'u hakmarë, për t'a bërë që të dhajë të ndjejë të një të lëndim. Këte ndjejnë të gjithë njerëzit në momenti që ndajnë, kur janë të lënduar. Kur ti e do një person, do që një person ndjejë të mirë. Kjo është momentale, por për atyre që u zgjatë, dhe unë i bëj pyetjen, por me ndonë që do vërtet personin në fjalë, po më s'kam dashuruar asë kanë si kjo, por nëse dashuroni dhe është njeri u kur dashuron, kur do dikë, nuk është në gjëndje kur t'i bëjkesh. Këtë jam e bindur. Pra kjo është diferenca, kur ti do një bëshkesh, nuk e di arrelisht. Dhe kur do, dhe kur e meriton, dhe me thonë, vërtet këtë ka lënduar, ndoshta, si shtonë, më ka hyrë në hak, në thonjza, unë i themë që e ke lejuar. Ne i lejojmë vetë personin, ta i dërna të pikë. Duke humbur vete në proces, kjo është që ndodhë. Por në që se ti ke dëshirë të hakmerës, të lëndosh tjetërin atëherë, nuk ka që ndëshuri. Ka që në obsesion. Ti dojë të thoshe diçka në lidhje me këtë pjesë? Po, në lidhje me idealizimin që i bën personit, dhe është ajo që thamë dhe pak më parë, lidhje me pritshmërit, ti dashurohesh pas një personi që nuk është, sepse ti në kohën të ndë ke pasuar të listën, dhe thuar që unë doja mbivendos këto ti pare, këti partneri që unë gjithë dhe një, dhe pas taj arim dheri në këtë fazën sa ti të lëndohesh të mërësisht. Me gjitha të si tem, unë besoj që është shumë çështje karakteri. Shumë çështje karakteri është, po. Tani, kjo njohja e ngadalt, me aq sa mendoni juve, siguron një gjatësinë një lidhje? Krasi me njohjen e shpejt. Ka anët pro dhe anët kundra, do të thosha. Mimi, ato pro ti thamë, po përgjegjësinë lidhje kjo teorikisht duket sikur krijon më shumë premisa, apo jo? Dukje, por mund të ndodhë dhe fenomeni tjetër që ti të përjeton zhgënjim, sepse ke investuar kohë mbi të dhe në fund ka rezultuar që është i pavështatshëm për ty. Atëherë përjeton dhe i fash zhgënjimi dhe zemërimi, që pse i ke dhënë kaq shumë për personin. Kur ke bërë një ngadalë, presupozohet që ti i kupton gabimet dhe nuk ndodh. Po, por në fund të arrin konkluzionin që ke investuar në një person që s'është i përshtatshëm për ty. Pra, njohja ngadalë nuk do të thotë domosdoshmërisht lidhje e gjatë. Nuk është me siguri, pra, nuk është me siguri, nuk është e prerë me thik. Po, ishte edhe një insert, më thënë, thuhet që lidhja ngadalë shmang stresin e performancës. Pra, një vajzë, ku shkon para një djali, ka atë frikë, më thotë, jo, për jam e shnosh, jo, për këshu. Kush, kjo ngadalë, ta? Dhe, kure një ngadalë, i jep të kuptoj që ore, unë kjo jam. Kjo jam.
Mos pra kërko... E vërtet kjo, pra ka shumë aspekte pozitive, sigur se ka dhe aspekte negative. Dhe sa, pra, mund kem, jemi pro disa gjërave dhe kundra disa gjërave. Këtë gjë, lidhja nga dalë, këtë gjë, stres në performancës fillimit, e ka, e heq? Dhe unë ta thash, në momentin që ti je prezent dhe i vetëdijshëm, ta jep kjo njohja nga dalë. Ku ti je prezent dhe i shef të gjitha këto. Edhe një pjesën që thua që ndihesh më e pranuar sepse ti je prezent. Momentin që je prezent ti ndihesh e qet. I shikon të gjitha gjërat, i ndjen, i shikon, i gjykon. Momentin që ti ndihesh e qet dhe nuk je prezent, nuk je vetëdijshëm për atë që bën, që je shpërqendruar, atëherë ti nuk arrin dot të pjesën e gjykimit. Ti. Ndërsa unë mendoj të kundërtën, njeriu përpara se të kalojë të hyjë në një raport, duhet të ndihet komfort me veten. Nëse unë jam me zmerë, me shëndosh me dobët, me gjatë, me shkurtër, duhet të kem kryuar patjetër, duhet të kem kryuar, mos po pëlqejnë duart e mia për shembull, kam kryuar atë komfortin me veten time. Kam kryuar atë komfortin me veten time që unë kështu jam, tani po e mora kështu si shembull banal. Ore, në teori e diun që ashtu duhet, ne do pranojmë veten. E pranojmë veten shumë mirë. Tani unë çdo të paraqitem me ty që do të të njoh, sepse unë nuk jam një person tjetër. Është perfekte, ëh, domethënë ka gjithë parametrat në rregull të gjitha. Nuk është pamje kriter. Po s'është pamje kriter, është vërtet pak ai di fokusova vetëm nga ana fizike, po mund të kesh gjëra brenda, mund të jetë njëri që ka humor pra siç e thanë, dhe që të shpejt, sa ne vizi, nuk është perfekt të thosh a un, po. Vdiq ai barku këtu në Kiara nuk e dishte vetëm lart nuk shef fare. Pjesën tjetër, kështu që s'do të ska të bëj humori, qasja, mënyra se si. Po pra, sa ju dësh e ngadal lidhja që po që ngadal normale ishte. Ne muaj ishte aty, është nëse sikur të jetosh 3 muaj person. Do të rish përqafuar dhe po supuse ku qëndron ndryshimi këtu se nuk e kuptova unë. Në momentin që afrohesh bësh me dikë emocionalisht ti je vulnerabël. E ke dhën. Dakor? Në momentin që bësh vulnerabël ta afrimi kështu nuk është asgjë, është afrove, okay. Jo të gjithë meshkujt e kanë këtë predispozitë. Jo sigurisht. Ky afrimi kështu domethënë hajde rri më, okay. Ja në fizik. Shumë normal. Ajo quhet pjesë e lidhjes. Në rregull. Mirë. Unë kam përshtypjen që nuk të i dalim do të deri në fund të kësaj gjë. Uroj që ti të gjesh atë që po kërkon. Faleminderit. Kështu që shpejta nga dalë nuk ka fare. Po, na lajmëron. Kështu, kështu që Klajt besoj që kemi e zauruar. Nuk besoj se keni një pyetje tjetër të thellë fare që unë kam dhe një të fundit. Ha një herë. Njohja nga dalë, a rrezikon sosin e durimit? Për meshkujt po. Për meshkujt po. Po, por edhe tipa që janë entuziast dhe pasionant dhe impulsiv si unë, besoj që po. Ja, kusi. Me dy po, edhe tre po, mbaroj të mua betë. Mirë, do të shkojmë në një hapësirë publicitare për të mbritur në pjesën e tretë të emisionit, do të flasim për modë. Rikthehemi pas pak.